Do të jemi direkt të ndëruar shikues si zakonisht, do të jemi direkt nga Prizreni me 5 shtambet e VV-s, LDK-s, PDK-s, AK-s dhe Nismës, dhe do të jemi direkt gjithashtu edhe me AKR-n. Do të nisim me zotin kryetar, motivi prapa një rikandidimi, zotin Jasku. Po, së pari të them që si komunë kemi bërë shumë reforma, shumë ndryshime. Reformat që të kemi bërë në administratë, tash duhet të bëjmë edhe në aspektin e projekteve dhe të programit për zhvillim të Prizrenit. Domthonë që nga marrja e qeverisjes dhe problemet që i kemi gjetë, shumica e tyre janë adresuar, ndërsa ta së bashku me qeverinë duhet të bashkërendisim prioritetet dhe projektet, ashtu që Prizrenin të bëjmë kryeqendër të zhvillimit ekonomik. Zoti Totaj, cili është motivi juaj para pa ri garimit?